إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. Të dashur miq, assalamu alaikum. Jemi në këtë ditë xumaje në xhaminë e Tufinës, ku ligjeron hoxha i nderuar, hoxha Gentian Mara. Ai do të mbajë një hutbe me temën "Më i miri ndër ju është ai që e mëson Kuranin dhe e mëson dhe të tjerëve". Allah e shpërbleft, shikim të këndshëm. Muhammedun Rasulullah. محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونسترشده ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد عباد الله اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى عنه وزجر وأخرجوا حب الدنيا من قلوبكم فإنه إذا استولى أسر. واعلموا أنكم غدا بين يدي الله واقفون ستسألون عن أعمالكم وأقوالكم. اللهم يسر لنا الحساب وقنا العذاب برحمتك يا عزيز يا تواب. Të nderuar vëllezër dhe motra, pas falënderimeve të Allahut dhe salavateve në pejgamberin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, jemi në javën e 5 të temave se cili konsiderohet besimtari i mirë, besimtari i denj. Se si ka radhit profeti sallallahu alaihi wasallam njerëzit dhe besimtarët në fjalët e tij të ndryshme. Sot jemi me fjalën e profetit sallallahu alaihi wasallam ku thotë an Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Transmeton sahabiu i nderuar Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu dhe thotë, ka thënë pejgamberi alayhi salam, më i miri ndër ju, pra ndër besimtarët, është ai i cili e mëson Kur'anin dhe ua mëson atë të tjerëve. E mëson Kur'anin, fjalën e Allahut, librin e Allahut, dhe ua mëson atë të tjerëve. Unë nuk do të flas rreth rëndësisë dhe vlerës së mësimit të Kur'anit famlar, por rreth asaj çfarë synohet me këtë hadith, çfarë synohet me këtë fjalë të profetit sallallahu alaihi wasallam. Profeti alayhi salatu wasalam kur e pyet sahabiu i nderuar Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu dhe i thotë: "O i dërguari i Allahut, un kam dëshirë ta këndoj Kur'anin." Pra të gjithin, ta bëj HUTBE, sikur se i themi. Në sa më këshillon, pra për sa kohë? I thotë për një muaj apo për 10 ditë të tjera me radhë derisa vin tek pika e fundit. Për disa herë me radhë Abdullah ibn Amr ibn al-As i ka thënë që i dërgumi Allahut, un kam mundësi më shumë se sa kaq. Dhe i thotë, lexoje në 3 ditë, fa innahu la yafqahu al-Qur'ana man qara'ahu fi aqall min 3, nuk e kupton Kur'anin ai i cili e lexon në më pak se 3 ditë. Pra qëllimi i këndimit të Kur'anit famlar, krahas sevapit të leximit të fjalës së Zotit, për cilën profeti sallallahu alaihi wasallam thotë,
me çdo shkronjë të Kuranit famlar janë 10 sevabe. Nuk them se Elif Lam Mim hyrje e disa sureve të Kuranit është 10 sevabe, por them Elifi 10 sevabe, Lami 10 sevabe dhe Mimi 10 sevabe. Pra nuk jemi duke më hukte dhe nuk jemi në këtë kontekst, po jemi në atë të meditimit, të kuptimit të Kuranit famlar. Thot nuk e kupton ai person i cili e këndon në më pak se 3 ditë do i dërgumi Allahu zidni, më shto, kam dëshirë akoma dhe më pak se sa kaq. Thot atëherë le të jetë brenda natës dhe ditës. Bëni pak përpara. Bëni pak përpara. Le të jetë në brenda natës dhe ditës. Abdullah ibn Amr ibn al-As radiallahu anhu është po e njëjti, i cili thot kur u plak, ishte djalë i ri, thot kur u plak nisi të ankohet, thot sikur ta kisha dëgjuar këshillën e profetit sallallahu alaihi wasallam. Synimi kryesor është të marrim atë që Kurani përmban, atë që Kurani flet për të. Pra njerëz të tillë, sikurse Abdullah ibn Amr ibn al-As, të cilët ishin dhe dietar, e kishin parasysh se për çfarë bëhet fjalë në leximin dhe këndimin e verseteve dhe sureve të ndryshme të Kuranit famlar. Por Kurani nuk është një libër si gazetë, të cilit duhet me lexu në një lloj forme që sa me kalu radhën kur i thon. Është fjala e Zotit. I thon Imam Ahmed ibn Hanbal rahmeti pas shpirti, një ndër nxënësit e tu e këndon Kur'anin brenda natës. E këndon Kur'anin famlar brenda natës. Mori rrugën sepse donte të jepte një mësim. Dhe kjo është detyra e të diturit, me të dhënë mësim. Nuk është detyra e tij me të udhëzu. Nuk është detyra e tij me të fut në shina kur i thon, por me të dhënë mësim. Thot dhe shkoi Imam Ahmedi te ky dhe i thot, kam dëgjuar se ti e këndon Kur'anin famlar brenda natës. Thot po është e vërtet hoxh. Thot atëherë do të kërkoja prej teje që ta këndoje sonte, sikur ti ishe duke e këndu para meje. Pra ti e fal sonte, imagjinoje veten që po e këndon para meje, edhe hajde nesër mëngjes më thuaj se sa arrite me lexu. Thot vjen të nesmen tek imami dhe i thot kam arrit të lexoj 1/3 e Kuranit. Pra duke imagjinua autoritetin e hoxhës, të mësuesit, të dietarit, të imamit, thot arrita vetëm 1/3 e Kuranit. Thot ndërsa sonte kërkoj prej teje, ta këndojsh Kuranin famlar, si me pas përpara profetin sallallahu alaihi wasallam. Meditimi o vëllezër, kërkohet meditimi. Si me pas përpara profetin alaihi salam. Thot dhe u kthy të nesërmen dhe e pyeti se sa lexove, sa këndove? 1/30, një xhuz. Thot sonte kërkoj prej teje që ta këndojsh Kur'anin famlar si me qenë bo dita e Kiametit, dhe kur ti thuhet këndusit të Kur'anit lexo sikur se ke lexuar në dynja, se pozita jonde dhe shpërblimi do t'jetë tek ajeti i fundit tek i cili ti do të ndalesh. Thot dhe kur u kthy të nesërmen thot, nuk kam arrit ta përfundoj surën Fatiha. Pra imagjino që është Zoti i gjithësisë i cili thot lexo dhe këndo. Thot nuk kam arrit ta këndoj surën Fatiha nga dëneset e mëdhaja dhe e qara e cila më kaploi. Tha, pra donte të jepte një mësim. Biri im, në Islam kërkohet cilësia jo sasia. Në Islam kërkohet cilësia dhe jo sasia. Ndaj ka pas prej shokëve të mëdhenj të profetit sallallahu alaihi wasallam, të cilët nuk ishin të interesuar për mësimin e Kuranit famlar përmendësh. Nëse do të kemi një person që ka titullin hafiz pra, dhe pa dyshim që ka një vlerë të veçantë dhe nuk jemi ne ata të cilët zhvlerësojmë vlerat të cilat i ka dhënë Zoti i gjithësisë, si në fjalën e profetit sallallahu alaihi wasallam se hafizit, prindrit që janë bërë shkak pra për ta mësuar Kur'anin ditën e Kiametit ka për t'ju vendosur një kuror, pra në shenjë nderimi, pra ka për t'i nderuar Allahu. Por nderimi i vërtet është për personin i cili e praktikon Kur'anin famlar dhe futet në detajet e tija. Pra cilat janë detajet? Tek synimet e tija. Pra çfarë synohet me këtë gjë? Çfarë do të më thonë Zoti i gjithësisë me këtë gjë?
Tregon një hoxh dhe thot para disa viteve, pra në shekullin ton, thot isha për ligjërat në Amerikë. 36 oficera egjiptian ishin dërguar nga shteti i Egjiptit, oficerë të lartë të ushtrisë, ishin dërguar nga shteti i Egjiptit për të mësuar përdorimin e armëve moderne. Dhe i bën një atentat në avion, i bën një atentat dhe vdiqen të gjithë 36 oficerat e lartë të shtetit egjiptian. Thot hoxha, të nesërmen unë kisha ligjërat pra në Amerikë, thot dhe po thoja, pra pasi e dëgjum këtë lajm, thash po thoja subhanallah, kur muslimanët kanë anashkalu librin e Zotit, duke mos mendu rreth tij, sepse Kurani çfarë është? Është ligj dhe metodë jete. Kurani është ligj dhe metodë jete që të mëson se si duhet jetosh. Thot kur muslimanët kanë anashkalu librin e Zotit dhe nuk kanë medituar rreth tij, u çon Zoti fatkeqësi të tilla. Profeti Jakub alayhis salam çfarë i porositi të bijt kur i dërgoi në Egjipt? Atje ku ndodhej vëllai i tyre, apo djali Jusufi alayhis salam. Wa qala ya bunayya la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa. Tha o ju bijt e mi, mos hyni nga një derë, por hyni nga dyert të ndryshme, mos bini në sy. Tha dhe këto, pra ke 36 kolona të shtetit tënd, edhe i çon të gjithë me një avion, pra është shumë e lehtë për t'i vrarë gjithë, ndërkohë që është pak shumë herë më e vështirë që t'i vrasësh apo të krysh atentat 36 personave. Thot pse ne muslimanët nuk funksionojmë me ligjin e Zotit, me Kuranin, pra merr dhe lexon këtë ajet dhe ti mendon se ka lidhje vetëm me Jusufin alayhis salam. Orlla, ashtu dhon Zoti isharet, ashtu të bë me shenjë, që dhe ti në çështjet e dynjalliku duhet me vepru me porositë që kush Jakubi i dha të bijve, në mënyrë që mos të cënohesh, në mënyrë që mos të dëmtohesh. Zoti me madhnit vet thot në Kuranin e tij famlar: "Wa kulu min thamarihi idha athmar." Dhe hani nga frutat kur ato të piqen. Ka ndaluar profeti sallallahu alaihi wasallam që të hahen frutat pa pjek. Kjo nuk tregon se është haram. Jo gjithmonë ndalesat e profetit sallallahu alaihi wasallam tregojnë se çështja në fjalë për të cilën flitet është ndaluar apo është në kontekstin e haramit. Por ka raste kur ka ndaluar për diçka tjetër, për një synim tjetër. Vjen shkenca sot dhe Kurani nuk ka nevojë ta vërtetojë shkenca, shkenca ajo e cila ka nevojë të vërtetohet tek një burim hyjnor, në rastin konkret Kurani famlar, dhe thotë organizmi i njeriut, organizmi i tretjes, e ka të vështirë tretjen e frutave të papjekura. E ka të vështirë tretjen e frutave të papjekura. Dikur ndoshta kjo nuk u dinte. Sot e vërtetuar nëpërmjet analizave dhe laboratorëve të ndryshëm. Ama përderisa do t'ja bësh ligj vetes, që gjithçka që e ka thënë Kurani duhet ta zgjedh si metodë të jetës time, dije se ti kemi qenë me selamet dhe kemi jetu në paqe të plot me veten tënde. Ndaj, të mos e diskutojmë fen tonë dhe sevapin e saj, vetëm në kontekstin të sasisë, por le ta diskutojmë në kontekstin e cilësisë. Tregon një person dhe thot, në një X qytet të botës islame, në të gjithë tregun e atij qyteti, ishte vetëm një person i vetëm, i cili ky person shquhej se i përmbahej rregullave të sheriatit të fesë tonë islame në shitblerje. Një ditë prej ditësh thot vin tatimorët e atij veni dhe pasi bën verifikime të ndryshme, pra i përmbahej sheriatit, mi për ligjet të cilët ndoshta ndryshonin nga dita në ditë. Edhe nuk ishte i rregullt me to. Thot dhe i vun një gjop dhe një vendim
me kërkesë të kryebashkiakut të vendit, me izolim apo burgosje për 2 muaj me radhë. Shikoni tani njeriu i cili e ka zemrën të lidhur me Allahun subhanahu wa taala. Dhe rastet janë plot në botë, dhe rastet janë plot në historinë e njerëzimit. Thotë të nesërmen, asnjë dyqan i tregut pa organizim, asnjë dyqan i tregut nuk ishte hap. Dhe të gjithë tregtarët kishin dalë në shenjë proteste ke kryebashkiaku i atij qyteti. Del kryebashkiaku pra i habitur sepse thotë imagjino, pra ne nuk është se kemi dalë këtu në protestë për këtë person, kemi dalë për veten tonë. Kur filanin e keni marrë dhe e keni burgos, kur të na vi radha neve, çfarë do të ndodhi me ne? Kur të na vi radha që ne, pra nëse më të mirin që ne njohim, veprut me të në këtë formë. Po kur të vijë radha tek ne, thot aty thot urdhëroi, domethënë, duke drejtuar institucioneve përkatëse, urdhëroi që ta lirojnë në moment, në çast. Lidhe zemrën me Allahun dhe vepro për hatër të madhnisë së tij, do të çojë Allahu në madhnitë vetë krijesat të cilët do të punojnë për hallet dhe problemet e tuaja pa e nditi hiç. Do të nisin dhe të punojnë për problemet dhe hallet e tua pa e nditi hiç. Vëllezër në rrugë dynja është vend sprovimi, është vend ku do të dallohet besimtari nga i kundërti i tij, Zot mos na bëj prej tyre. Profeti i nderuar Ejubi alayhi salam, Zoti me mëdhnitë vet i pati dhënë shumë begati. Ishte ndër njerëzit më të pasur të kohës së tij. I kishte 10 djem, ara plot, të mbjellura plot. Ditë për ditë në shenjë mirënjohje ndaj Zotit të gjithësisë shtronte gosti për fukarejt e vendit. E bënte për kë? Për Allahun. E bënte për Allahun. Sinqeriteti këtë mamen që duhet me bë për Allahun. Se është një qëllim që po e përmend historinë e tij shkurtëzi. Njerëzit filluan duke llomotit me njëri tjetrin. Por Ejubi është njeri i mirë. Po është i mirë se është pasanik ka. Ky ka me dhënë, ka me shtru. Nuk e kemi pas si fukara. Dhe Allahu desh me ja vërtetu njerëzve që atë që e ka zgjedh Zoti si profet nuk e ka pasunin në zemër. Brenda natës u shun të gjithë arat. Një stuhi që ndodhi goditi vetëm pronat e Ejubit alayhis salam. Bë me pushu, me fik zjarri. Erdh puna me ndihmu, ata që kishin ngrënë ditë për ditë bukë, domethënë tek ai. Them se tani më i ka 10 çuna. 10 çuna dhe mjellin tokën më mirë se çka qenë shumë herë, shumë fish. Shikoni provën e dytë të vëllezër. Mrena natës 10 djemë të vdek. Mrena natës 10 djemë të vdek. Kishte ndihmë se në ti ishte e shoqe, bashkëshortja e tij. Kur në të çfarë transmetohet në Israeliate, kur e pyetën domethënë se si ka mundësi dhe buzëqesh i dërgumi i Zotit. Thotë shkoi dhe i varrosi 10 djemë dhe u përkushtu sërish tek adhurimi i Allahut, tek namazi i tij. Si ka mundësi? Dhe ka thonë të i dërgumi i Zotit pra Ejubi alayhis salam, Zoti më patlon amanet këto 10 fëmijë pasurinë, më patlon amanet për t'i ruajtur. Dhe erdhi dita dhe mori amanetin që më patlon. Çfarë ti them domethënë pronarit vërtet, i them sepse e morë pronën tande? Kështu që them syri loton, zemra vajton, por goja nuk thot vetëm se atë që e kënaq modhnin tate. Prova e tretë. E vërtetoi domethënë tek të tjerët që ishte njeri me zemër të pasur dhe jo materialisht i pasur. Vjen prova e tretë dhe smua Allahu domethënë në trupin e tij, por njerëzit sërish nuk e linin rahat vëllezër. 10 fëmijë mrena natës çfarë thonin? Asi i ka malarja atyne.
Pra nuk diskuton dhimbjen që tjetri ka, por diskuton shkakun që ty s'ka për të pyet kush për te. Vjen prova e tretë dhe smu Zoti me madhnit vetë me një smundje sa fillon t'i bjeri dhe mishi i trupit, sa që transmetohet se kanë fillu ju kanë pas duk dhe kockat. Nuk kishte e shoqja me çfarë me ushqy më. Derisa shkon dhe shet 2 gërshetat e saj të bukur. I pret dhe i shet për ta ushqy. Njerëzit e largun, të gjithë u largun, të gjithë e lanë në balt, për Zotin nuk braktis. Thot në këto qaste, ashtu sikurse kur bjen nata, errësira e natës në mëngjes vjen drita, ashtu dhe pas vështirësisë vjen lehtësimi, i çon Allahu lehtësimin dhe e shëron, e pasuron për t'u tregu njerëzve se dynjaja nuk vlen tek Allahu, as sa krahu i një mushkonje, për t'u tregu njerëzve se zemra e cila është me Allahun jeton për Zotin. Allahu e gjallëron me mëshirën e tij. E lutim Zotin të na falit na mëshiroj, të na gjallëroj me mëshirën e tij në dynja, të na bashkoj me mëshirën e tij në ahiret. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. الحمد لله حمد الكاملين وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا وسيد الخلق أبي القاسم محمد بن عبد الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. بر وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء السادة الحنفاء ساداتنا وموالينا الكرام سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. وارض اللهم عن سائر الصحابة والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم آمين. Islami me librin e tij qiellor, me librin e të Madhit Zot Kuranin famlar, i cili nga fillimi dhe deri në fund është për i madhnisë së tij pa ndryshuar deri në ditën e Kiametit, deri në ditën kur Zoti me madhnitë vet ka me largu prej kësaj toke. Synon me këtë hadith i dërguar i Zotit sallallahu alaihi wasallam 4 gjona. Don me tregu se musliman i mirë është ai i cili e mëson Kuranin, pra fenë e Allahut, sepse gjithçka tjetër veç Kuranit ka ardhur në shërbim të komentimit të Kuranit famlar, qofshin këto dhe hadithet e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pra, kërkohet për i muslimanit ta mësoj Kuranin për hir të Zotit, ta praktikoj atë vetë, tu mësoj atë të tjerëve dhe në fund fare të jeti sinqert me Zotin e gjithësisë. Të jeti sinqert me Zotin e gjithësisë. Profeti sallallahu alaihi wasallam frikson dhe paralajmëron dhe tërheq vërejtjen për ditën e Kiametit. Për atë person i cili e ka mësuar diturinë dhe e ka shpërndarë atë, thot ka me ardhur përpara Allahut xhelle xhelalu dhe ka me pyet Zoti i gjithësisë dhe ai e din më së miri se çfarë ka me u përgjigj dhe pse ka vepruar në atë formë, se si e ka kaluar jetën, çfarë ka bërë me të dhe çfarë ka vepruar me diturinë. Thot o Zot, ka mësu për hatër tënd dhe i ka mësu të tjerët deri në ditën kur jam largu prej dynjallikut. Thot ti gënjen, ti ke mësu që thuhet që filani është i ditur dhe është thënë, ke mësuar të tjerët që thonë që filani është punëtor i Zotit, mësuesi mirë dhe ajo fjalë për ty është thënë, ndërsa sot nuk do të marrë ashtu vetëm se ndëshkimin e vërtet ndaj merrni, thot dhe flakeni në zjarrin e xhehenemit. Pra sinqeriteti është ajo vepër e cila i ndan dhe lehtëson rrugën për në ahiret. Ndaj Kurani famlar ka ardhur pikërisht me të mësu këtë gjë, me të mësu këtë bazë të jetës, që duhet me vepru gjithçka të cilën e ke mësu, pra fillimisht duhet me mësu dhe duhet me punu dhe duhet me mësu dhe të tjerë dhe jo me e majtë për vete. Dhe të gjithë këtë operacion apo të gjithin këtë veprim
duhet me e bë për hatër të madhnisë së Allahut. E gjitha kjo e mbledh në fjalën e të Madhit Zot në një ndër suret më të shkurtra të Kuranit, në surën Asr, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Pasha kohën do të Zoti i gjithësisë. Dhe kur betohet krijuesi për krijesën, për të tregu rëndësinë e saj, se sa e rëndësishme dhe se sa vlen tek Allahu. Pasha kohën, me të vërtetë që njeriu është në humbje. Cili njeri? Përveç atij i cili beson, vepron vepra të mira, këshillohet, pra i mëson të tjerët, pra çfarë është këshilla në ajetin kuranor, ti këshillosh të tjerët, wa tawasaw bil haqqi, këshillohen ndërmjet vete me të vërtetën, wa tawasaw bis sabr, dhe këtë e bëjmë domethënë në shenjë durimi dhe respekti e sinqeritetin ndaj Zotit të gjithësisë, të katra këto pika të mbledhme në këtë sure të shkurtër të Kuranit, për cilën thot Imam Shafiu rahimahullah se sikur të mos i zbrit Muhammedit alayhis salam, vetëm se kjo sure do të mjaftonte. Pra imagjino se sa ka fol Zoti i gjithësisë në Kuranin famlar. Mund ta lexojsh me mira herë Kuranin famlar dhe kur nuk mund thush se ke kuptu, mund thush që ke lexu. Habitem ditët e sotme ku ka njerëz të cilën thot, e kam lexu Kuranin të gjithë nga fillimi deri në fund. Or vllai im, nuk është roman Kurani. Kurani don studim, nuk don lexim. Merë lexon një roman, nuk ka ndonjë problem të madh, se smajtë men, i ngatrove personazhet, është diçka tjetër. Ndërsa Kurani është ligj, o vllai im, don lexuar në mënyrë të vazhdueshme, në mënyrë që të ruaj Allahun me mëdhnit vet, ta bësh metodë jete. Tregon një hoxh dhe thot, shkova të vizitoj pra një ndër mrekullitë të Madhit Zot, që ka bë, dhe ky nuk është ligj, ka edhe përjashtimet e tij, por flasim në rastet më të mëdha, në rastet më të shumta, në përqindjen më të lartë. Thot shkova të takoj një person 96 vjeçar ndër hafizët e Kuranit famlar. Thot vallahi, thot e kishte memorien, domethënë ja kishte rujt Allahu memorien dhe shnetin si një mesoburr. Se nuk po themi djalë i ri, se ndoshta s'kishte fuqinë e djalit të ri, por shneti i tij si një mesoburr. Thot e pyeta dhe i thash, pra ka ndonjë sekret në këtë shnet që të ka dhënë Allahu? Nëse ka, thot, ndonjë sekret i vetmi që mund të jetë, thot është se gjithçka që kam lexuar në Kuranin famlar, gjatë gjithë jetës time jam përpjek të mos e shkel dhe jam përpjek që ta praktikoj. Pra nëse ka ndonjë sekret, është respektimi i këtij libri. Është respektimi i këtij libri. Ndërsa personalisht kam njoft një ndër dietarët e bollës islame rahmet pas, i cili i kish kalu 95 vjeç dhe kishte memorie shumë herë më të fortë se sa djemt të ri, të cilët konsiderohenin stërnipërit e tij në dituri. Kishte memorie shumë herë më të fortë. Për disa çaste nëse do ta pyesje për diçka, jo rreth Kuranit famlar. Kurani e kishte këtu Kuranin ai. Nuk e diskutojte. Por nëse do ta pyesje rreth fjalëve të profetit sallallahu alaihi wasallam, që ndronte një copë herë dhe meditonte, pra ulte shikimin tokë dhe meditonte, dhe pas një copë herë ngrinte syt dhe thonte, në këtë libra këtë nuk e ke. Kërkoje diku tjetër, por këtu nuk e ke. Kush është ai që e rujti Allahu me mëdhnit vet? Thot Zoti me mëdhnit vet në Kuranin famlar, a mos menut se ata të cilët veprun keq do të jenë barabartë me ato që veprun mirë? Asnjëherë. Kurrën e kurrës. Ejubi alayhis salam i tha Zotit gjithësisë, mle vetëm zemrën dhe gjuhën të të përmend ty. Nuk i tha Zot më shëro, mle vetëm gjuhën dhe zemrën të përmend ty. Kur e pyetën një ndër sahabët e pejgamberit alayhis salam, Muadh ibn Jabal, që ishte ndër dietarët e Kuranit famlar, ndër hafizët e mëdhenj dhe ndër hafizët e rrallë, kur e pyetën rreth faktit, pra ishte i smur, rreth faktit që pse nuk e lut Allahun të të shëroj Zoti i gjithësisë. Tha, më vjen tur prej Zotit tim, më vjen tur prej Allahut, ti them më shëro.
sepse Allahu është ai I cili ma ka hedhë këtë smundje, por I kërkoj Zotit që o Zot më forcon në durim, pra mos ma hiq sikletin, se ti ma ke dhënë, dhe Allahu thot e din kur ta ka dhënë diçka, nëse ti arrin ta përballosh dhe të durosh apo jo. Thot ndaj mu më vjen tur, pra është një lloj si ti thush që ti o Zot nuk e pas këtë ditë në rregull. Ndaj për këdo I cili smurët, njo me gjuhën me përmendjen e Allahut. Mos lejo të filloj të ta përmeni tjetri. Mos u lodh duke kthy xhevabet tek tjetri. Mos I lodh veshën duke të gjuha se do të bëhesh mirë, nuk të bëjnë fajda asgjë. Të gjithë kemi një rrugë dhe do ta shijojmë dhe do ta provojmë të gjithë, e cila quhet vdekja, agonia e vdekjes. Pa dallim moshe, pa dallim race, pa dallim ngjyre. Ndaj ma I mend mirë këto fjalë, puno me to para se të vjerja I çast, që në atë çast mos kesh nevojë që dikush të të përkujtoj. E lutim Allahun të na falit, na mëshiroj, na pajisim me moralet më të bukura të Hazreti Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ta bëj Kuranin pranverë të zemrave tona, të na mësoj ato që ne nuk dim prej tij, të na kujtoj ato që ne kemi harruar dhe na është bërë të harrojmë prej tij. E lutim Zotin të na I lidhë zemrat me përmendjen e madhnisë së tij, ta bëj dynjan të lehtë një urë kaluese për në xhenetet e larta, në xhenetet Firdaus, na I fali gabimet tona dhe gabimet e mbarë muslimanëve, na fali ne, prindërit tanë, të vdekurit e muslimanëve mbarë, dhe në ditën kur do të bëhemi prej banorëve të varrit, t'i zgjeroj varret tona, të na I shndroj ata në lulisht për lulishteve të xhenetit, na ruaj prej dënimit të tij, ndëshkimit të tij në dynja dhe në ahiret. E lut Zotin për mbar muslimanët anë mban botës, kudo që ato gjenden, Zot fali, mëshiroj, pajisi me sabër, pajisi me durim, jepu ndihmën tënde të munguar, Zoti I gjithësisë ndihmoj mbar muslimanët në veçanti ata të Sirisë, të Egjiptit, të Palestinës, të Burmës, të Irakut dhe kudo derdhet gjaku I muslimanit, bëja Zot që të përfundojnë terroret dhe gjakderdhjet në ato treva, na bashkon ne dhe mbar muslimanët në një besim të vetëm, në një dije të vetme, ashtu sikur se bashkohemi në namaz. Na mundso Zot të mos dalim prej kësaj xhamie vetëm se me gjunahet falme, me teubet pranume, me lutjet pa refuzuar, dhe ti që na mundsove të mbledhemi në këtë ditë begat, në këtë vend të mrekullueshëm nga vendet e kësaj bote, na mundso Zot që të mbledhemi në xhenetet e larta, në xhenetet Firdaus. Amin, amin, amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Muhammadun Rasulullah. Me dy fjalë shkurtra, cili ishte mesazhi që u morët nga hutbja e sotme? Hutbja sot e merr besimin te Zoti dhe respektimin e Allahut në çdo kohë, në çdo moment, përmendja e Allahut, njohja e gjuhës çdo sekond të jetës, me përmend Allahun, me falënderoj Allahun, me mbajt lidhjen gjithmonë me pranin. Kjo është mesazhi që morë sot në hutbjen e sotme. Hoxha përmendi dhe rëndësinë e leximit dhe përçimit të Kuranit. Zoti është përbleft e Hazreti Muhamedit, paqja bekimi I Zotit kohë më të për dhuratën që na ka dhënë, me mësuar çdo kohë të jetës, është shpërblimi I pranisë. Ajo është leximi I Kuranit, është ku ja bën Zoti rrezik, Zoti inshallah na bën prej atyre që në çdo kohë, në çdo moment nuk e shkutim në lidhjen me pranin, besimin në Zotin, leximin e Kuranit, shtimin e dijes dhe në momentin e fundit ta mbyllim jetën me fjalën e shpërblyr la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Allah e shpërbleft. Edhe ju Zoti ju shpërbleft, marrësi paqe. Po hopja nga fillimi deri në fund, unë kuptova shumë gjëra kryesore. Si dhe mos e pika e fundit ishte punë e sorës, o lasër. Edhe më tjera, prap ato historike si jep, e shtu ka në dhe shtu ka ndja për gjithë çka. Hoxha përmendi dhe rëndësinë e mësimit dhe meditimit ndaj Kuranit. Po. Çfarë kuptohet nga kjo? Kuptohet nga kjo se Kurani do lexo avash, do zgjim me kuptim. Edhe kur ta shpjegosh, kur ti je Zoti me ta shpjegosh, duhet të jesh me dije, pa me shpjeguesi gjë se din. Allah e shpërbleft. Faleminderit, Allahu e shpërbleft. Faleminderit. Dhe mesazhet që morëm nga hutbja sot janë shumë fjalë për shembull që duhet të zbatojnë jetën tonë të përditshme, por ajo që është më shumë në sy ishte se leximi I Kuranit, I cili nuk është thjesht një lexim apo një roman që mund të lexojmë me personazhe, po ajo thjesht ta lexosh dhe ta
ta praktikosh gjatë gjithë kohës. Hoxhë, me dy fjalë shkurtra, cili ishte mesazhi kryesor që u përsodh nga kjo hutbe? Mesazhi i kësaj hutbe i qartë, Kurani një libër praktike, jo një libër teorie, jo një libër që ti mund të krenohesh me të se sa versete, se sa sure ke mësuar prej tij dhe se sa bukur dhe pastër ti i memorizon ato, por një libër praktike, një libër jetese, një libër që të mëson sistemin e jetës. Për sa kohë do ta kemi Kuranin para nesh duke na prirë në jetën tonë, të jemi të bindur se ai do të na prijë për në xhenetet e larta, për në xhenetet Firdaus. Hoxhë, ju përmendet dhe një histori e ngjashme me të Ejubit, siç ishte edhe udhimi i 13 kolonelëve në një pjesë të Amerikës, edhe historia e ngjashme me Ejubin. Ka raste shumë në Kuran që rreth këtyre historive të meditosh dhe i gjen dhe jetën e përditshme. Ndaj Zotit Gjithësisë thot, po në vetët e juaja jua nuk meditoni, apo rastet kur fton në udhëtimet e ndryshme, domethënë në meditimin e asaj që Zoti ka kriju. Domethënë të gjitha fjalët e Zotit në Kuranin famlar, sikur se kanë pyet një ndër dietarët dhe i kanë thënë si ja bën që je kaq i qetë në jetën tënde. Ka thënë shumë kollajt. Kur dua ti flas Zotit, un falem. Kur dua që Zoti të më flasi mua, lexoj Kuranin famlar dhe është lidhja e krijuesit të madhnueshëm me krijesën e tij. Pra Kurani të fton në meditim, të fton në ndërgjegjësim, domethënë të mos jemi krijesa të zymta, të mos jemi krijesa të verbra, por të jemi krijesa syçelura, të jemi krijesa që e kuptojmë mirë atë rreth së cilës ne duhet të meditojmë. Allah e shpërbleft hoxh. Zoti ju nderoj dhe juve. إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله